Gjykata e posaçme për korrupsionin dhe krimin e organizuar ka vendosur konfiskimin 100% të aksioneve të RTV-ora me pronar biznesmenin Yllin Droqi. Vendimi i gjykatës së posaçme përfshin konfiskimin dhe kalimin në pronësi të shtetit të RTV-ora, edhe pse është një vendim i gjykatës dhe nuk mund të komentohet. Ajo që dihet botërisht është fakti se Ora News po mbyllet për shkak të prishjes së marrëveshjes me qeverinë dhe eksponent të rëndësishëm të mazhorancës. Ky nuk është rasti i parë, pasi më herët qeveria po në mënyrë arbitrare mbylli dhe televizionin Agon Channel të biznesmenit italian Francesco Begeti, por nuk është as rasti i fundit pasi, siç mëson Vox News, kryeministri ka urdhëruar ngritjen e një task force nga drejtoria e tatimeve për të kontrolluar 5 televizione të tjera. Bëhet e ditur se në listë janë News 24, Fax News, Syri TV, ABC News dhe Vision Plus. Tatimorët janë shfaqur në redaksitë e mediave dhe në mënyrë jo profesionale, po kontaktojnë punonjësi duke u bërë pyetje që të bënte sigurimi i shtetit. Ju kërkon punonjësve llogari për të ardhurat, pse pranojnë të rrinë në punë me rrogë të ulët kur tregu sipas tyre ka pagesa më të larta e të tjerë. Sigurisht që tatimet janë në të drejtën e tyre dhe televizionet si çdo biznes duhet të jenë korrekt me deklarimin e të ardhurave dhe bilanceve, por ajo që duhet thënë është fakti se nuk jemi në rastin e një kontrolli për të vendosur rregull dhe zbatim ligji, por jemi në një presion të pastër që kryeministri po bën ndaj medias. Kjo vërtetohet në të gjitha raportet ndërkombëtare ku Shqipëria po humbet çdo vite më shumë terren me lirinë e shprehjes. Burime nga qeveria bëjnë të ditur se kryeministri i është bërë një raport nga agjencia e tij e propagandës dhe sipas tyre asnjë televizion nuk është i pozicionuar krah qeverisë. Kjo ka bërë që Rama të përdor forcën verbale si fillim që do shkojë deri në mbyllje, siç është rasti i Ora News. Ditët e fundit Edi Rama është përfshirë në një përplasje publike me televizionin më të madh në vend, Top Channel, për faktin se ky televizion ka pasur disa kronika kritike ndaj qeverisë. Rama këtë herë ka zgjedhur të bëjë shantazh duke intimiduar median se po e godet për të përfituar, por nuk thot asnjë fjalë nëse kritikat qëndrojnë apo janë të rreme. Me këtë rrugë që ka nisur kryeministri, duket se është i vendosur që të gjitha ekraneve shqiptare t'ju vendos logon RTV, marr nga Vox News. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.